Petro Koçi shpërthen keq ndaj Belinda Ballukut, bulevardi digjet, korrupsioni krihet, themeluesja e korrupsionit ushtroi zanatin në përvjetorin e Partisë Socialiste, sjellje ordinere dhe ish-deputeti i Partisë Socialiste Petro Koçi ka reaguar një ditë pas aktivitetit zhvilluar në Fier me rastin e 35 vjetorit të themelimit Partisë Socialiste, duke e sulmuar hapur Belinda Ballukun, të cilin e quan themeluese të korrupsionit. Sipas Koçit, zakonisht ajo mbjell frikë dhe servilizëm kudo ku e dërgojnë, në detyra shtetërore apo partijake. Në reagimin e tij në Facebook, Koçi shprehet se korrupsioni nuk mund të fshihet pas festimeve apo ceremonive politike, duke akuzuar drejtimin aktual për sjellje përçarëse dhe mungesë respekti ndaj figurave themeluese të partisë. Themeluesja e korrupsionit nuk mund të mos e ushtrojë zanatin edhe në një ceremoni kremtimi të përvjetorit të themelimit të Partisë Socialiste. Zakonisht ajo mbjell frikë dhe servilizëm kudo ku e dërgojnë, në detyra shtetërore apo partijake. Mbrëm shfaqi edhe vesin e lig të përçarjes së themeluesve të Partisë Socialiste. Ca i ftoi, ca i harroi. Servilët dhe frikacakët rreth saj nuk bëzan, shkruan Koçi. Ish deputeti i Partisë Socialiste shprehet ndër të tjera se Balluku performoi haptazi një sjellje ordinere prej hakmarrëseje. Hierarkinë e kontributeve të themelimit, modernizimit dhe fuqizimit Partisë Socialiste nuk e hedh dot askush në koshin e plerave, as pak imazh një individi që frymëzon protestat e përnaçve në bulevardin e Tiranës dhe që ushqen Partinë Demokratike të Sali Berishës. As pak njeriu që në zgjedhjet e 25 majit i solli historinë në Partinë Socialiste, turpin e vjedhjes së votave dhe brendallojit, e verifikuar nga procesi i rinumërimit apo skandalin e falsifikimit të përbërjes së listës fituese në numërimin e parë të fletëve të votimit, dhe kur njeriu që përfshiu në listën e deputetëve pinjollët e atyre që i bën nënën votave dhe sakrificave të socialistëve në zgjedhjet e vjeskuqe të vitit 99, apo të atyre që hoqën mbathjet paragrave të Libofshës, shkruan ndër të tjera Koçi. Nga Petro Koçi, bulevardi digjet, korrupsioni krihet. Themeluesja e korrupsionit nuk mund të mos e ushtrojë zanatin dhe në një ceremoni kremtimit për vjetorit të themelimit Partisë Socialiste. Zakonisht ajo mbjell frikë dhe servilizëm kudo ku e dërgojnë, në detyra shtetërore apo partijake. Mbrëm shfaqi dhe vesin e lig të përçarjes të themeluesve të Partisë Socialiste. Ca i ftoi, ca i harroi. Servilët dhe frikacakët rreth saj nuk bëzan. Performoi haptazi një sjellje ordinere prej hakmarrëseje. Hierarkinë e kontributeve të themelimit, mekanizmit dhe fuqizimit Partisë Socialiste nuk e hedh dot askush në koshin e plerave. As pak imazhi një individi që frymëzon protestat e përnaçve në bulevardin e Tiranës dhe që ushqen Partinë Demokratike dhe Sali Berishës. As pak njeriu që në zgjedhjet e 25 majit i solli historinë Partisë Socialiste me turpin e vjedhjes së votave edhe brendallojit, e verifikuar nga procesi i rinumërimit apo skandalin e falsifikimit përbërjes së listës fituese në numërimin e parë të fletëve të votimit, dhe kur njeriu që përfshiu në listën e deputetëve pinjollët e tyre që i bën nënën votave dhe sakrificave të socialistëve në zgjedhjet e vjeskuqe të vitit 96 apo të atyre që hoqën mbathjet paragrave të Libofshës. Nuk e çrënjosin dot historinë e themelimit Partisë Socialiste, themeluesit e korrupsionit.